Talo Çela, i shumëkërkuari për një nga grabitjet e bujshme të Rinasit dhe i dyshuar për disa ngjarje të rënda, ka marrë një tjetër mesazh të fortë kriminal. Një muaj e gjysmë pasi ekzekutuan vëllanë 49 vjeçarit në Arrati, i kanë sulmuar me eksploziv banesën në Katund të rritë Elbasanit. Burimet thonë se lënda plasëse ishte vendosur në anë të vilës trekatshe. Shpërthimi ka qenë i fortë, përpasoi dhe dëmet materiale ishin të mëdha. Në banesë nuk jeton asnjë nga familjarët e Talo Çelës, ndërsa bie në sy se vila ka sistem të monitorimit me kamera. Nuk dihet nëse ato janë funksionale dhe nëse kanë kapur pamje të dyshuar të autorëve të tritol vënjes, ndërsa nga ana që u vendos eksplozivi nuk ka shtëpi të tjera apo kamera sigurie. Pas veprimeve të para në vendngjarje, policia e Elbasanit mësohet se ushtroi kontrole në zonë, por nuk ka informacion për persona të shoqëruar dhe tregohet e rezervuar me detaje nga hetimi. Më 17 shtator, në një lokal jo shumë larg zonës ku banojnë, u ekzekutua bujar Çela, vëllai 49 vjeçarit në kërkim, ngjarje të cilën policia ja ka faturuar Nureddin Dumanit. Ndërsa vetë Talo Çela është autori dyshuar i grabitjes së Rinasit më 9 prill 2019, ndërsa akuzohet se fshihet pas ekzekutimit të dy vëllezërve Haxhia në Durrës në prill të këtij viti. Një tjetër ngjarje që dyshohet si i përfshirë së bashku me Dumanin është edhe vrasje dy fisht në Marrë, ku mbetën të vrarë Dorian Shkosa dhe Angelo Avdia. Për policin, Talo Çela është i dyshuar dhe për vrasjen e 30 dhjetorit të 2018-ës, ku vrajnë Drita Libej, që ishte shënjestra së bashku me Gjagjan e ti, Arben Dylgjeri dhe Turkun Erdal Durunaj. Talo Çela gjithashtu dyshohet dhe për vrasjen e Klevis Kaplanit, shoku të ngushtë të Nureddin Dumanit, më 14 shtator në Rogozhin.